Këtë zgjidhje për të kryer marrëdhënie seksuale brenda shtëpisë Big Brother VIP. Rosa jep emrin e banorit, të kënaqen syt me e pa. Gjatë diskutimit brenda shtëpisë Big Brother VIP, moderatorja Ilnisa Agolli pyeti Roza Latin se nëse do të ishte mundësia, këtë djalë do të zgjidhte brenda shtëpisë për të bërë dashuri bashkë. Roza dha emrin e moderatorit Meriton Mjekiqi, madje nuk i kurseu komplimentet për të. Ilnisa, nëse do të ishte mundësia këtë zgjidhje. Roza, këtu brenda në shtëpi, Meritonin, he's the hottest here, të kënaqen syt me e pa. Meritoni, ta ha zemër. Ilnisa, shkruajeni të vazhdojnë gazetat. Roza, a nuk është o Ilnisa? Ilnisa, unë e shoh si bebë, është bebi im. Roza, a nuk është bebi më seksi?